Përshëndetje, ndodhemi në restorantin familjar Riverside në Kaçanik. Nga hyrja, ky restorant të linte përshtypje, por mikpritja ishte edhe më e bukur dhe më mbresëlënëse. Peisazhi i natyrës nga ky restorant të linte pa fjalë. Lumi, gjelbrimi, shkëmbi, terasa, gjitha këto në një vend do të bëjnë që mos t'ju shkohet në shtëpi. Kuzhina ishte transparente dhe nga kopshti. Hapësira brenda restorantit kishte pamje nga lumi. Eleganca këtu të bënte shumë përshtypje. Shkëmbi brenda restorantit i jepte një pamje unike që s'e keni parë diku tjetër. Aq pranë e ke lumin, sa mund të ndjeni veten sikur po darkoni në një anije. Ushqimet pregaditen me shumë përgjegjësi që çdo mysafir të jetë i kënaqur me përzgjedhjen e tyre. Ne sot përzgjodhëm karkaleca me shpageta që ishin fantastike. Nëse kaloni nga Kaçaniku, ua sugjeroj me patjetër të ndaloni në Riverside se nuk do zhgënjeheni.